Industria e filmit është një nga fushat që është prekur shumë që kur është shfaqur pandemia e koronavirusit në botë. Edhe vendi ynë pa dyshim se kishte këtë fat. Mirë po, organizatorët e festivalit ndërkombëtar të filmit Prifest tashmë kanë filluar përgatitjet për edicionin e 12 të festivalit, i cili është parapart mbahet në mes të muajit korrik. Drejtoresha e Prifestit, Vjosa Berisha, tha se tashmë kanë filluar të bëjnë planet e reja alternative nëse vazhdon të jetë i shfaqur koronavirusi edhe gjatë muajit korrik. Gjatë kësaj kohë jemi mundu me pas disa takime online, virtuale, me disa prej konsulentave tonë të huj, me shiqu se si muj me, qka muj me adaptu, sepse sigurisht nuk jemi të sigurt a ka me ndodhë në korik, apo jo, a ka me ndru situata, do të normalizohet kjo situata me virusin, po ne vendosim që me vazhdu punën ashtu si që punojmë në çdo situatë normale. Ndërko, jemi duke i shiqu edhe mundësit se nëse duhet, atëherë një pjesë e festivalit bëhet online, do me thonë, sidomos ajo pjesa që është e nevojshme të ketë ekspert huj, që zakonisht vinë në festivale, vizitojnë festivalin, nëse ka ndonjë problem ose nuk ndjehen sigurt me ardhmë në kohën kur na po mendojmë e mbajt, atëherë s'paku disa prej workshopeve, seminareve të mbahen online. Për këtë jemi duke u mundu me shiqu mundësit me platformat ndryshme që i kemi këtu në Kosovë. Ne jemi duke besu shumë që festivali do të mbahet me datat 14 deri me 19 korrik. Në rast se gjendja nuk normalizohet, atëherë ne do të shojmë mundësin që ta shtymë dikon nga fundi gushtit. Sigurisht do të mundohemi të mbetemi të sezona e verës, sepse për ne është shumë e rëndësi që ta kemi teatrin kombëtar partner. Për ta pas teatrin kombëtar partner, na duhet që t'jemi në periudhën kur teatri është i mbyllur për shfaqje. Do me thonë, edhe gushti do të ishte i përshtatshëm për neve. Nëse nuk arrim edhe në gusht, gjithmonë për shkak të kësaj se çka po ndodh, do të thonë që është jashtë mundësive tona, atëherë do të mundohemi që të gjejmë një datë përshtatshme kur audienca kosovare do të ketë mundësi që të vijë dhe të shohë filmat që do të përzgjedhin për këtë vit. Sidoqoftë jetë, përgatitjet kanë filluar. Vjosa Berisha tregoi se tashmë Prifest dhe Priforum kanë shpallur thirrjen për aplikim për programin Best Pitch 2020. Është një garë ku aplikojnë projektet filmike të metrazhit gjatë të regjisorëve apo producentëve, filmi i parë i tyre ose filmi i dytë. Është hapur për të gjithë producentat edhe regjisorët e Ballkanit. Normalisht fokusin kryesor na japim filmave nga Kosova, filmave ton, regjisorve ton, sepse sjellim ekspert ndryshëm të fushave të ndryshme, do me thonë si zhvillimi skenarit, pastaj ekspert për prezentimin e projekteve, ekspert për financa dhe koproduksion. Këta e ekspertat cilët kanë arë që sa vite këtu, kam punu me regjisor ton, me producenta ton, kështu që ne nuk po mendojmë që duhet ndalet ajo, se ka rezultu në sukses shumë të madh, ka pas shumë projekte të mira që janë përkrah përmes Best Pitch-it, jo vetëm nga Kosova, po edhe projektet Ballkanit, dhe po të njëjtën gjë, do po mendojmë me e bo për sëri, shpresojmë që të ketë projekte mjaft që do të aplikojnë, thash, nëse duhet të ndronë pak mënyra e punës së Best Pitch-it edhe të Priforumit, atëherë gjitha këto workshope edhe mund të realizohen edhe online, pse jo. Përveç garës Best Pitch, Prifest ka hapur edhe thirrjen për Green Film Project, ku ftohen të rinjtë të aplikojnë duke bërë filma të shkurtër me tematikë mbrojtjen e ambientit. Zakonisht këtu ftohen të rinjtë që të bëjnë projekte të realizojnë filma të shkurtë prej 30 sekonda deri në 3 minuta, me fokus në temën për mbrojtjen e ambientit. Gjithmonë kemi marrë filma shumë të mirë prej trive. Kjo është garë që i dedikohet vetëm audiencës kosovare, do me thonë trive nga Kosova, dhe filmat duhet të realizohen këtu në Kosovë, mund të bëhen me
me çfarë do kamere, do me thonë kamere telefonit, apo kamere tjetër që mund ta kenë ata, dhe pastaj ato projekte i dërgojnë. Këto vlerësohen nga një ekip, edhe përzgjedhën dikun prej tyre 10 deri në 15 projekte, dhe pastaj ato vlerësohen nga juria profesionale, dhe filmi fitus, filmi i cili përzgjedhet nga juria si film fitus, ai film pastaj ai person që ka realizuar film e fiton një kamerë profesionale. Kjo ka ndodh në 3 vitet e kalume, po mendojmë që edhe në këto kushte si që jemi tani, mundet me pas kreativitet për i trive dhe ata mund të realizoj filma, dhe pse jo, pse mos tjetë e hapun edhe kjo, do me thonë edhe Green Film Project. Datat e fundit për dorëzimin e projekteve për këto programe janë 1 dhe 20 qershor 2020.